Ju s'pej bojkotojnë, që pej binda? Ja, po e gore se nuk është një mi... Me i përdorë, dhe përdorë, po. Po, sa më ndohën e që me ju ikë blerjes të tyre, me i zavendësu me ato produkte tona vendore, për shumë? Po, që që mujna me zavendësu, i zavendësujmë, që asë mujna do të me blerë. Po, produktet vendore, a janë cilësore mjaftushëm, si pas juve? Jo, e zbesoj. Jo? Jo. Do të nuk i bleni dhe nuk i përdorëni? Me blerë, blerë, apo cilësore nuk janë. A i bojkotoni produkte serbe? Po, sot mujnë, po. Sa mundeni në përgjithësi? Si mundohen e që me mësme i përgjithësi? Po, sigurisht. A zëvendësojnë ato produkte me ato vendore ose me vendeve tjetër? Real, kvaliteti nuk është nivel të shumica këtyne, mirë po mundohen që ato që kemë, opet në do këtë më mirë këtë juni.